Një ceremonie thjesht, por mjaft e këndshme, ishte ajo që u zhvillua në shtëpin ku kaloi jetën kompozitori Shkodra Prenkë Jakova me rastin e 105 vjetorit të lindjes. Në të merrnin pjesë disa figura dhe personalitete të qytetit, mes tyre dhe kryetari I bashkisë Bardh Spahia, I cili do ta përshëndeste aktivitetin, ndërsa në fund të tij I shoqëruar edhe nga Lek Jakova, nipi I kompozitorit do të zbulonin pllakadën e vendosur në murin e jashtëm të ndërtesës, një pllakadë e cila tregon se pikërisht në atë shtëpi u lind kompozitori I njohur dhe I vlerësuar me titullin Deri I Kombit. Unë një vetëm knatësi, por edhe detyrim njëkohësisht, edhe në pozicionin e kryetarit të bashkisë, që të shkojmë, të gërmojmë pak, her mas herë të heqim edhe pak pluhur dhe të nxjerrim në sipërfaqe, pikërisht ato figura të mëdha, qytetit tonë, që aqë shumë kontribuën në ndërtimin e emrit të Shkodrës. Në këtë shtëpi u lindi, punoj, bashkëpunoj me të gjithë, me shpirt dedikim për artin, kulturën shqiptare, duke lanë një kontribut të vyrë në fushën e muzikës këmëtore dhe duke në lanë një trashëgimi të madhe dhe veprash artistike. Nga këngë të koprat të cilat sot interpretohen me sukses në Shkodër në skenat e morë vendit tonë dhe ata nërë këmëtore. Falinëm Zotit Kryetar të Bashkisë për vëmendjen dhe ndjeshmërinë tuaj. Muzika nuk do të mungonte as kësaj here në shtëpinë e muzikantit, me disa pjesë të interpretuara nga artistë të qytetit, si dhe orkestra formore e saj. Kompozitori I njohur Shkodran Prenkë Jakova, përveç se I dhuroi muzikës shqiptare shumë këngë, ku mes tyre do të spikasnin synin si Qershia dhe Margjelo, dhe ai ishte njëkohësisht autori I operës së parë shqiptare Mrika. Emrin e tij e mbajnë sot tre shkolla në Shkodër, Prishtinë e Gjakovë, ndërsa në qytetin e tij të lindjes ka edhe një kohë shumë të suksesshëm me emrin Prenkë Jakova.